Specialistët e seksionit për hetimin e trafiqeve të palishme dhe narkotikve në drejtorinë vendore të policisë Korçë në bashkëpunim me komisariatet e policisë Korçë dhe Devoll, agjencinë e mbikëqyrjes policore dhe forcat e posaçme Shqiponjat në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë në vijim të operacionit policore Start, nisur 5 muaj më parë, kanë finalizuar me sukses fazën e 6 të tij, si rezultati së cilës u bë kapja dhe arrestimi në flagrancë shtetasve Claudio Sino, 35 vjeç, banues në fshatin Miras Devoll, Bardi Sino, 38 vjeç, banues në fshatin Miras Devoll, Blerim Karameta, 26 vjeç, banues në fshatin Miras Devoll, Igli Cangëtari, 30 vjeç, banues në fshatin Çetë Devoll. Shërbimet e policisë në bazë të informacioneve të grumbulluara së shtetasit të mësipër në bashkëpunim me tyre do të transportonin një sasi droge, organizuan punën dhe bën lokalizimin e mjetit tip Mercedes-Benz në afërsi tyre së fshatit Miras Devoll me drejtues shtetasin Claudio Sino. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjetu, gjetën edhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 65 pako me peshë totale 69 kg e dyshuar narkotike kanabis. Gjithashtu, gjatë kontrollit të ushtruar në banesën e 35 vjeçarit, ju gjetën e sekuestruan edhe 3 kg të tjera, lëndë dyshuar narkotike kanabis dhe një sasi municioni luftarak. Nga veprimet e mëtejshme hetimore, rezultoi se bashkëpunëtor në këtë aktivitet kriminal janë edhe shtetasit Bardi Sino, Blerim Karameta dhe Igli Cangëtari. Në bashkëpunim me prokurorin, po vjojnë hetimet për dokumentimin e plotë të ngjarjes. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Korçë për veprat penale, trafikimi i narkotikëve kryer në bashkëpunim mbetur në tentativë dhe mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve dhe municionit.